Vat, gjyra dhe pak e gëzuar. I ka kaluar të 80-at, i busqeshur gjatë gjithë kohës, së fundmi është bërë edhe viral. Është ky Zeqir Hakaj nga fshati Orobërd i Stullit. Me mira blet e mbuluar, por për të ishte krejt normale. Kështu e mledhi blet. Edhe djali s'ke këtu. Unë në kesh unë gjënë që aty, ajo dulë. Edhe e mora atë kruqen e moshme primitive, në që është me letë. Edhe është një barë që i thujmë milës, e lieva kruqen, e tërjekun bletën ajo erë. Edhe umlodhë nga të meje. Ajo bletën me jabon kështu, ajo mruhët tanë. Po hinë gjithë ka ftyrë se në vesën hunë ma zori jo me bojtë. A dhinë po duhet me bojtë, dela jo më njëherë po e unë është livrisë që ahilë. E ka dhe kongën, bleta, matë, o me bi, hajde në kruj që më hi, se për na vjen një rikësi. Edhe ajo vjen të bu. A ja knojshë? Po, ja knojshë. Po, pa orë ty ja knojshë, tani u mlodhë, nuk bëj ke lasë më knu, se murë do hinë në kruj që do rrethëm rrethë meje, e disha si ato tana ka daldole hinë në kruj që. A shtut është në kësi raste? Ja, shtut në heqë. Edhe nuk sëlmojnë fortë. Tashë që jashtë mu kopë në trupë, e me hjekë më dorë, që atë herithë në otë, që unë në kur më mrojë që si shkoj. Vishë kur të kopë në trupë, që kur dole në kështu, do gri dalë, a ja ki po, jo më konë edhe për vjellën, vishë në kvinshë, që ashtë jo më konë. Ja, shtut në heqë. Edhe më më thumë hu, nuk ajna, vishë kruna. Arti më i ke djali ahe? Ja, në që gjesë më ka një muhë eqë, vishë i fotografajke. Dikur ma vonë, po. Po, dikur ma vonë, ma pruni sinine, ma pruni me shkumë. Atë kryqën tjetër, atë mësanak. Po, këty në herë, edhe bleta, edhe kohë, edhe koli edhe njerëzit tonë kanë hjekve. Po a ke po qëfar primitive s'ka nej blit. Ta shë jonë më romat gacim. Shtu kanë qenë kosherët e dikushme. Me kosht edhe bajt, ha? Lëq. Edhe izolus, super izolus. Një obor i mbushur me pemë. Pula e koshere, kjo është parajsa e vogël e bacës. Që sa merresh me... Na jem konë shpi e mo dhe peshe e moj men, na kem pash blet. E moj men sigurisht të i 10 vjeqarë. 10 vjeqarë? E ta që kom 86 vjetë. 86 vjetë, 76 vjetë eksperiencë. Edhe jem morë gjithë me blet, jashtë anë luft në patën hu. A është qef më marrë me bletë, edhe a jenë, a është filozofinë vete? është knasësi, unë kur t'i një këtu të punu, e ushtanë këtu, u bori, ma knasësi se një kur. Pejtanave fryteve, ma shë maraku këmë këtu. Qëka i pëlqenë masë shumë ti, bletëve? Cila lullë i pëlqenë? Si pas teje? Valoj, lulla... A e ka, se cila e ka periudën e vetë? Lullë, periudën e vetë, kanë vesh lulla bagrinit u pëlqenë më shumë të që shkujnë ta. Kur qelë bagrinit. Në tana lullat këto morin. Morin edhe në pisha. Edhe në pisha, bili pisha e kamionë të në matë mire. Me 50, a ta më një kia apo dhe më zhenu edhe më shumë? Jo, unë du më zhenu më mujtë. Po ka morë liqë që vjetë. Nduket ka që kjo shio nuk ja u dënë shumë? Nuk ja u dënë që si lënë më ponu.
Jo, i rënën në krah, jo, i rënën në këtërime. Jo, zgudzon më dal. Zgudzon më dal edhe duhet shpesh me jo kusit, kësa dhe djoli jo kusit, se kur të vindë nga rku me më lull, më ra ati në tokë së mujqu ati i prish krat, bari, jo prish krat. Do me thonë, duhet me qenë bari sa maj kusitën, në njërë që ato me pas rukëtimin ma të letë dhe e rënë koshere. Po, po. Ai, këto, e kanë një falë poshimore të vogël aty, po, si qëtë qëtë? Po, bova ki bin edhe në barë, tani u prehen kratë edhe nuk mujnë mu që u më shku atë në vendë. Dhe se pas në ditë,